Republika e re, është republika e dinjitetit tonë. Dinjiteti ndërtohet me ekonomi. Duam një shtet që të fuqizoj shqiptarë dhe ekonominë e tyre familjare. Taksa e shesht 9%, të vëshën nga 20% në 15%, ulja e taksës mbi të ardhurat, zero, dhe janë 1.2 milion shqiptarë që përfitojnë dhe 160.000 biznese. Kjo pra është Republika e Re, që parat pushtetin ta keni ju. Këto janë momente të një reflektimi, jo vetëm për votën tonë se ku e hedhim, po për të ardhmen tonë, familjeve tona dhe të vendit tonë. Mbi 50% shqiptarëve duan të largohen nga Shqipëria, sepse kemi një qeveri që është vendosur për para nesh, e cila përpiqet që të kontrollojë jetën tonë në përmjet varfrisë dhe në përmjet shtypjes. Duhet të shkojmë dhe të votojmë se është momenti që të vendosim të ardhmen raport me të shkuarën, ekonominë tonë familjare raport me korrupsionin, dhe ju ftoj në datën 25 të votoni numrin 6 Partinë Demokratike. Zoti ju bekoft, ju familjet tuaja dhe me suksese. Faleminderit.